red gosht, vitit 2013, gjinemi në Konau, për në gjëve të faqë të në Izrael, ku në Saber, i amonet sotë të pasajëvet, zotë dhe bërqet pasajëvet, unë e zinë këtë aliju me Shaki, Hasan, këtë aliju me Shtelim, prezent kene në të gjusë, ose pasajëvet, për ashtu e kushëre, dhe e vore, gjithashtu e këzim bërky që në kina në gjusë, edhe më arrejmen, dhe njësa bërkyshën për ashtu, shëndesim që dhe pasajëvet, nësa mëjë me sa dhjim, pa tjim gjëllë, po, sotë dhe bërqet, më një me allë disa kongë për dëshirët e juja dhe për ata që kësillët kanë dëshirët e në gjërë, po të dole. A dhe këzim këtë alija? Këtë dole, që një më shërri. Hajë, bërshë, e zemë rëkënë të gjithë dhe lukënë. Thank you.
بابا